Edhe pse ka një tendencë kombëtare për të reduktuar numrin e personave të shtruar në spitalet psikiatrike dhe për t'i kthyer këta të fundit në komunitet, duket se kjo është një metodë jo aq efektive. Shpesh dalja e tyre nga spitali ka sjell probleme. Psikologja e spitalit psikiatrik Sadik Dinçi në Elbasan, ku janë akomoduar 310 persona me probleme të shëndetit mendor, pohon se rikthimi i pacientëve në komunitet nuk është aq i thjeshtë. Sipas saj, jo vetëm komuniteti nuk është i hapur t'i mirëpres këta individ, por edhe këta të fundit shfaqin çrregullime në sjellje, pasi sëmundja që ata vuajnë nuk shërohet përfundimisht. Sipas saj, shpesh këta individ rikthehen forcërisht në spital. Dinamikat e problematikave që shfaqin individet pas daljes nga spitali, persona që vuajnë nga probleme të shëndetit mendor mund të jenë nga më të larmishmit, sepse mbeten shumë sfida për t'i zgjidhur. Qoftë persona që vuajnë nga probleme shëndetit mendor, qoftë familjet e tyre dhe komuniteti që i rrethon. Sfit mbetet për këto dhe është zinxhiri mbështetës ai që duhet t'i presi jashtë, pra ndërgjegjësimi i familjeve, sensibilizimi i komunitetit për të qenë sa më tolerant dhe bashkëpunues në momentet që ata kanë nevojë, adresimi i përshtatshëm në shërbimet që ofrojnë ndihmë për shëndetin mendor, edhe marrja e trajtimit të përshtatshëm në momentin e dur, pa e lënë situatën të precipitojë deri në momentet ku bëhet e vështirë për familjen, për komunitetin dhe vetë individin jashtë. Pastaj dhe detyrojnë ardhjen me urgjencë në shërbime spitalore. Në ditën botërore të shëndetit mendor, psikologja Lamçia pohon efektet që fillimisht virusi COVID shkaktoi tek njerëzit, ndërsa kriza ekonomike vetëse po e rëndon situatën e tyre psikologjike. Vitet e fundit janë bërë njësër problematika që lidhen së bashku për ta bërë më të vështirë funksionimin e individit në komunitet, qoftë periudha pandemisë, qoftë dhe periudha pas pandemisë, pra qoftë pasojat që solli tek çdo individ momentet e pandemisë, përjetimi smundjes, por edhe pasojat, e gjithë situatës anën ban, por edhe pasojat e ndryshimeve që kanë ndodhur kohët e fundit në sferën psikosociale të çdo individi. Pra kushtet ndoshta financiare, gjendja që ata kanë, e bën më të vështirë për ballimin e situatës. A vazhdon të mbeten ende tabu problemet e shëndetit mendor? Vitet e fundit ka pasur një tendencë në përmirësim të ndërgjegjësimit të personave në komunitet për fqinjin e tyre, për një person rreth tyre që vuan nga problemet e shëndetit mendor, por ende themi që kemi nevojë për një sensibilizim më në masë të komunitetit për t'i mbështetur këta persona me probleme të shëndetit mendor. Edhe pse përgjatë një jave drejtoria e spitalit psikiatrik ka zhvilluar aktivitete të shumë targetuese për pacientët, shumica e tyre janë harruar nga familja.